Sot pranë objektit të Universitetit të Prizrenit u bë përorimi shtatorës së dietarit dhe figurës më emblematike shqiptare Ukshin Hoti. Fillimisht është mbajtur një akademi solemne ku me këtë rast u mbajtë dhe një nderim për të nderuar figurën emblematike të Ukshin Hotit. Kreu i kuvendit Kadri Veseli tha se Ukshin Hoti u propoç ta joshin me poste, por nuk e bën dot ideolog të sistemit. E burgosën, por nuk ja thyen dot përcaktimin intelektual e kombëtar. Ukshin Hoti ndoqi rrugën e Hasan Prishtinës, ashtu si Hasan Prishtina ai në vend të posteve zgjodhi rrugën e disidencës, ka theksuar Kadri Veseli. Ukshin Hoti ngriti zërin e protestës nga se beson të fuqishëm se dia dhe intelektuali kanë kuptim vetëm kur janë shërbim të lirisë, dinitetit dhe shërbim të atdheut vetë. Dhe Ukshin Hoti i qëndroi deri në fund këtij besimi. U përpoqën ta jushin me poste, u përpoqën ta friksojnë, por nuk e bën dot, për arsye se ai ishte i pathyeshëm. Ishte i pathyeshëm edhe atëherë kur e dënuan, ishte i pathyeshëm edhe atëherë kur e shantazhuan duke tentuar ta prekun edhe në dinitetin familjar. Ukshin Hoti me plot kuptimin e fjalës ndoqi rrugën e të madhit Hasan Prishtina. Ai nuk pranoi fortuçe. Dimensioni politik dhe intelektual i Ukshin Hotit është shumë ai gjerë se sa vetë Kosova. Me burgosjen e një njeriu intelektual, një njeriu shkolluar në Harvard, me perspektivë të plot, krejt bota e mori vesh, se gjendja shqiptare në Jugosllavi nuk është e mirë. Jo rastisht vitin 1983, Amnesty International e shpall një nga personalitetet të burgosur të ndërgjegjes, krahas shumë personalitetë cilat luftonin kundër tiranisë komuniste. Se në vitet 90-ta, kur lëvizja jon kombëtare po përgatiste formimin e ushtrisë qërimtare të Kosovës, regjimi përsëri e burgosi Ukshin Hotin, e izoluan, sepse dinin shumë mirë se filozofi çështjes shqiptare do të bëjë zëri i ushtrisë qërimtare të Kosovës, po përsëri dështuan. Dështuan sepse tani më Ukshin Hoti ishte kthyer në ikonë të lëvizjes son kombëtare, ka theksuar Kadri Veseli. Vitën 90 në fakt, ku lëvizja jon kombëtare po përgatiste formimin e celula para të ushtrisë qërimtare të Kosovës, regjimi serb përsëri e burgosi Ukshin Hotin. E izoluan sepse e dinin shumë mirë se çfarë fuqie kishte ai, se Ukshin Hoti do të ishte pikërisht zëri intelektual, zëri i fuqishëm i ushtrisë qërimtare të Kosovës. Por përsëri dështuan. Dështuan se tani më Ukshin Hoti ishte kthyer në ikonë të lëvizjes son kombëtare dhe e kishte mundur frikën cilën drejtim kishin marrë me qindra e mira djam me pushkë në dorë në luftën e ushtrisë qërimtare të Kosovës që ta shpornin përfundimisht regjimin serb nga atdheu i tij i dashur, atdheu i dashur Kosova. Sot Kosova është e lirë, sot Kosova është shtet i pavarur, por ne kemi ende shumë plagë. Janë plagë cilat na i ka lënë Serbia. Janë plagë zhvillimin tonë ekonomik cilat na i ka lënë Serbia. Por në të kohë janë plagë cilat na i ka lënë Serbia në familjet tona, kemi shumë njerëz ende të pagjitur. Edhe krahas tyre e kemi edhe këtë ikonë të lëvizjes sonë kombëtare, ende të pagjitur, Ukshin Hotit. Ne nuk do të dalim asnjëherë derisa dihet e vërteta për Ukshin Hotin, derisa të zbardhet e vërteta, derisa nuk marrin përgjigjen e merituar të gjithë ata që e persekutuan, e dënuan dhe nuk dim sot për fatin e tij se ende ku është Ukshin Hoti. Kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja, duke folur për figurën e Ukshin Hotit në mes tjera, tha: Ukshin Hoti është një gur themel i lirisë dhe pavarësisë së Kosovës që sot e gëzojmë së bashku. Ndërtimi i institucioneve të Kosovës është ëndra e shumë të rënëve dhe intelektualëve në krye me profesorin Ukshin Hoti. Veprimtaria e tribunit kombëtar Ukshin Hoti për çështjen kombëtare shqiptare është një gur themel i lirisë dhe pavarësisë që sot ne e gëzojmë së bashku. Ndërtimi i shtetit të Kosovës, ndërtimi i institucioneve të Republikës së Kosovës janë ëndra të kamoshme të shumë brezave që ka sakrifikuar familjet e tyre, dëshmorët e kombit
luftëtarët e lirisë, profesorët, intelektualët dhe veprimtarët e çështjes kombëtare shqiptare me në krye Ukshin Hotin janë përballur me regjimin gjakatar serb që sot fëmijët e Kosovës, studentët në bankat e dijes të mësojnë dhe punojnë në shtetin e tyre të lirë dhe të pavarur të Kosovës. Rektori i Universitetit Ram Vataj tha se është shumë vështirë që të përmbledh me pak fjalë unë figurën e Ukshin Hotit, atij personaliteti shumë të veçantë si rrallkush që ishte përtej së mirës. Pastërtia morale e veprimit shoqëror të profesor Ukshinit përcaktonte shkallën e angazhimit të sinqertë dhe të përkushtuar të tjerëve rreth tij. Profesor Ukshini ishte i përgatitur intelektualisht e shpirtërisht për të ngritur në arsye të qenies së tij përpjekjen e pakursyer për të ndihmuar jetësimin e aspiratave të gjithë shqiptarëve. Ai po tregonte se kishte ecur tutje, se ishte bërë pjesë e atij prototipi njerëzor që ende në përmote për të hapur shtigje dritave të jetës. Ndërkaq Kadri Kryeziu, kryetari i Këshillit Organizativ, tha se Ukshin Hoti duhet të jetë i qetë sepse sot jemi gjithkah dhe jemi përplot. Marr pjesë në 3 takime të rëndësishme. Takimin e parë në Tetov, takimin e dytë në Villushë dhe takimin e tretë në Prushë. Mos i kam qenë prezent, ai ka lënë disa mendime, disa fjali, disa gjëra të cilat ne nuk duhet t'i harrojmë. Thotë se Kosova gjithmonë duhet me qenë e lirë. Edhe Arjanit Berisha në emër të Parlamentit Studentor ka përshëndetur gjithë të pranishmit. Duke marrë parasysh veprimtarinë e shquar dhe kontributin e jashtëzakonshëm të intelektualit të kalibrit ndërkombëtar, profesorit Ukshin Hoti, kryetari i atëhershëm i Parlamentit Studentor, zotrin Nehat Gashi, në emër të studentëve bëri kërkesë për ngritjen e kësaj shtatore. Kjo kërkesë e studentëve u shqyrtua seriozisht dhe u mbështet fuqishëm nga rektori i Universitetit të Prizrenit, profesor Dr. Ram Vataj, dhe nga anëtarët e Këshillit Drejtues. Kurse i biri Ukshin Hotit Andini falenderoi të gjithë ata që nderuan këtë manifestim dhe nderuan figurën e babait të tij. Shtatorja të jetë frymëzim dhe motivim së pari për ju profesor të nderuar, që pa kursyer asgjë të mbrojnë interesat e studentëve dhe njëkohësisht të bartni dijen tuaj të këta, ashtu si që Ukshin Hoti ka bërë disa herë dhe me rast të veçantë në vitin 1980 dhe ne kur ka mbrojtur interesat e studentëve për Republikën e Kosovës. Ndërsa për studentët uroj të jetë motivim se si dija, ajo di që merret në këtë universitet mund të vihet në shërbim të atë sepse Ukshin Hoti gjithë jetën e tij e ka vënë në shërbim të atë. Ndërsa i gjithë kjo akademi u përcoll me një program të pasur artistik të udhëhequr nga profesor Fikrim Emra. Ky është një organizim madhështor që ndërroi qytetin e bukur të traditës, qytetin e Prizrenit, qytetin e trashëgimisë dhe qytetin e historisë.